A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Vëllezër nderuam dhe motra të respektueme, vazhdojmë me trajtimin e ciklit të ri të ligjëratave që kanë të bëjnë me zgjimin e zemrave. Kemi folur për disa prej temave që kanë të bëjnë konkretisht me mënyrën se si duhet zgjohen zemrat tona. Pra, kryesisht kemi folur për heshtjen e zemrës, për plagështinë e saj, për mënyrën se si zemra nuk është duke e ndjerë mëkatin dhe çdo lloj mëkatimi eventual që mund ta përjetojë ajo. Javën e kaluar kemi folur për atë se si e vërteta kërkon përgjigjen e saj në momentin që ballafaqohet me kërkuesin e saj apo me atë që e fton e vërteta në thelbin e saj. Përgjithsisht kemi thënë se njerëzit nuk janë të njëjtë në raport me pranimin dhe kuptimin e të vërtetës, prandaj kemi treguar se përqimi i të vërtetës nuk e ka me imponim, sepse feja e Allahut nuk e ka me imponim. Allahu na ka treguar dhe na ka thënë që nuk ka imponim fe. Aq e shejt, aq e çiltër, aq e pastër dhe aq paqësore është e vërteta e Allahut, saqë ajo nuk dëshiron që të depërtojë në zemrat e njerëzve me imponim, por vetëm me vetëdëshirë, sepse jo të gjithë e meritojnë atë. Jo të gjitha zemrat janë të denja për ta pranuar dhe për ta aplikuar të vërtetën e Allahut. Ndërsa që sonte me lejen e Allahut do të flasim gjithashtu për një prej temave shumë të rëndësishme, pra pas një zgjimi të vazhdueshëm apo pas një thirrje për zgjim dhe pas një elaborimi të çështjeve bazike të asaj që është duke na lënë larg Allahut, larg vërtetës së Allahut, larg përjetimit të së vërtetës së Allahut, është e udhës që të arrijmë në pikën e më të rëndësishme të këtij cikli, e që është dorëzimi i zemrës tek Allahu. Pra, çka do të thonë me ia dorëzu zemrën Allahut? Që realisht ndryshe i bie me ia dorëzu zemrën pronarit të saj. Nëse ne nuk kemi pronar të zemrave tona, ne jemi bartës të tyre, pronari i zemrave tona është vetë Allahu subhanahu wa taala. Në fakt, sa herë dëgjojmë fjalën Islam, njeriu ka prirje, besimtari ka prirje që ta reduktojë kuptimin e Islamit vetëm në çështjet e adhurimeve praktike dhe të atyre ritualistike që janë, të riteve fetare. Pra, zakonisht ne e përkthejmë Islamin si faljet namazit, agjërim të Ramazanit, dhënje të zakatit edhe vizitë të Qabës apo të kryerjes së haxhit. Por Islami para se të shfaqet në gjymtyr, ai duhet të lindë zemra. Pra, Islami para se të shfaqet në gjymtyrët tona, duhet të lindë në zemrat tona. Prandaj, fjala Islam do të thotë dorëzim. Po jo dorëzim në kuptimin e të dobtit përballë të fortit, apo në kuptimin e të humburit përballë të fituarit. Jo, por në kuptimin e dashurisë dhe të dorëzimit, e të nënshtrimit ndaj atij që na do më shumti, ndaj atij që na dha jetën, ndaj atij që na zbukuroi jetën, ndaj atij që na pasuroi me adhurim ndaj tij, me besim në të, ndaj atij që na fisnikroi jetët tona me devotshmëri. Dorëzimi i zemrës fillon atëherë kur njeriu pushon duke e pyetur veten pse Allahu e bëri kështu. Në fakt, pyetja e një zemre të dorëzuar ndaj Allahut Madhërisëm është pa marrë parasysh se unë nuk mund t'i kuptoj urtësitë tua o Allah. Unë zemrën time ta dorëzoj ty sepse ti je kujdestari më i mirë i saj. Pra në jetën e përditshme ne gjërat më të shtrejta, më të vlefshme i dorëzojmë adresave më të sigurta. Nëse dikush ka ndonjë diamant apo ka ndonjë unast arrit apo diçka, edhe është i detyruar me e dorëzu dikon, ku e dorëzon? E dorëzon tek adresa më e sigurt. Qoftë prind, qoftë vëlla, qoftë motër, bashkëshortë e kështu me radhë. Për shkak besimit plot që e ka. Edhe nuk mërzitet fare. Si është fjala me Zotin e Madhërisëm, me atë që i krijoi zemrat tona. Nëse është dikush meritor për t'ia dorëzuar zemrat tona, është vetë Allahu. Sepse krijuesi i tyre është Allahu. Kontrolluesi i tyre është Allahu. Shëruesi i tyre është Allahu. Menaxhuesi i tyre është Allahu. Ai që realisht u jep jetë zemrave tona është pikërisht Allahu. Andaj ne e dimë natyrshëm si besimtarë ti që jemi se nuk ka më besnik se sa Allahu. Dhe me gatishmërinë maksimale i adorojmë zemrën Allahut subhanahu wa taala, sepse e dimë që ai është kujdestari më i mirë. Allahu rreth dorëzimit të zemrave tona dhe të qenieve tona drejt tij në Kur'an flet shumë.
Ndër ajetet që Allah flet është bela men aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Allah thot, po, kush ja dorëzon, këtë rast Allah ka përmendur shprehjen fytyrën e tij Allahut, por sa herë që përmendet këtë rast fytyra e nënkupton qenien e tij. Pra, fytyra është simboli i orientimit të njeriu ka e kthen kokën, e çon edhe trupin. Prandaj thot Allah, kush ja dorëzon veten e tij, qenien e tij Allahut, ai edhe është muhsin, pra është bamirës, duke filluar bamirës me shpirt, pra besimtar. Bamirësia shpirtërore është kur ti e beson Allahun ashtu siç Allah urdhron. Pastaj bamirësia mendore është kur ti ke mendimet më të mira për Allah, për jetë, për besimtarët e Allahut e kështu me radhë. Pastaj bamirësia materiale dihet, është bamirësia kur ne solidarizohemi me tjerë dhe japim prej pasurive tona. Bamirësia fizike është bamirësia që ne e bëjmë përmes përkrahjes fizike, kur dikujt s'kemi mundësi me i dhënë materialisht diçka, por mund të ndihmojmë fizikisht atij. E kështu me radhë. Pra është muhsin, është besimtar, bamirës, me plot kuptimin e fjalës. Ai padyshim se do ta gjej shpërblimin e tij, thot Allahu. Wala khawfun alehim wala hum yahzanun, dhe për këtë kategori besimtarësh që e dorëzojnë veten e tyre tek Allahu dhe janë bamirës për gjatë këtij dorëzimi, për aq sa jetojnë, për ta nuk do të ketë as frikë as pikëllim. Atyre u bëhet garantues Allahu subhanahu wa taala. Kemi një kërkesë dhe kemi një plotësim. Kërkesa e Allahut është që ne t'ia dorëzojmë qenjet tona, vetët tona, zemrat tona vetëm atij. Ndërkaq premtimi i Allahut është që ai garanton jetë qetë. Edhe na mbron nga çdo lloj pikëllimi dhe nga çdo lloj frike. Jo vetëm sa të jemi gjallë, por edhe kur japim shpirt e mos flasim për periudhën pas vdekjes. Prandaj Allahu kur thot bela men aslama wajhahu lillah, po, ai që ja dorëzon qenien e tij dhe veten e tij Allahut. Allahu realisht tu po flet për vlerën më të madhe të një besimtari. Pra Allah nuk po flet thjesht për një besim thjesht që dikush mund ta manifestojë në raport me Zotin, por flet për përsosjen besimore. Dhe përsosja arrihet kur ne ja dorëzojmë qenien tonë krejtësisht Allahut. Plotësisht. O Allah, un jam i yti. Tek ti e kam kthimin, andaj gjithë qenien time unë ty ta dorëzoj për aq sa të jetoj. Ky është kulmi i besimit. Dhe këtë Allahu e kërkon prej nesh. Zaten Allahu e meriton një gjë të tillë, sepse çdo gjë e kemi prej tij. Asgjë nuk kemi nga vetja jonë. Dhe nëse është dikush që garanton mirëqenien në këtë botë dhe në botën tjetër, është pikërisht Allahu. Dhe nëse është dikush që mund të na shpëtojë në këtë botë dhe në botën tjetër, është padyshim Allahu. Prandaj kur ne ja dorëzojmë qenjet tona Allahut, zemrat tona dhe çdo gjë që i përket zemrave tona, atëherë kemi bërë gjë më fisnike. I kemi bërë nderin më të madh vetes sonë dhe me plot liri e me plot gojë mund të themi se mund të presim shpërblimet maksimale nga ana e tij për ne. Imagjinoni një anije mes oqeanit. Anija orientohet përmes kapitenit normalisht. Dhe ajo që më shumë të njerëzit kanë frikë kur janë në anije, nuk janë dallgët e detit, po frika se mos ju futet uji brenda. Askush nuk friksohet nga dallgët e detit, por gjithë friksohen nga mundësia e hyrjes së ujit brenda anijes, sepse dallgët e detit nuk e fundosin anijen. E fundos pakujdesia jon në mos mbrojtjen e duhur të anijes për me u fut ujin te. Kjo është ajo që rrezikon. Por ne nuk fiksohemi as pak kur e kemi kapitenin e mirë. Ndonë se i dim këto rreziqe. Edhe mbështetjen tonë fizike e kemi ndaj kapitenit, por arsye se ne besojmë në aftësitë e tij dhe në mundësitë e tij si lider, si udhëheqës. Para së gjithash, Allahu e meriton një gjë të tillë. Njëjtë ndodh për shembull edhe kur ne hipim në aeroplan edhe i përjetojmë ato turbulencat eventuale. Besoj që çdo kush që ka udhëtuar me avion, pak a shumë ka përjetuar diçka prej natyrës së këtyre turbulencave. Kur ndodhin këto turbulenca, a merr dikush guxim me shku te kabina e pilotit, edhe me shku me i thonë, kështu ku je tu shkuje, çka je tu bë? Kërkush, se krejt e dinë që piloti ishte më larg se sa krejtna. Pra i mbështetën aftësive pilotit. Derisa pilot jetës sonë nuk bëhet Allahu,
atëherë nuk jemi dorëzuar Allahut plotësisht. Sidomos kur e dim që krijuesi i jetëve tona është Allahu. Dhe kur e dim që Allahu kur krijon përsos, dhe Allahu kur kërkon me drejtësi dhe kërkon për të na nderuar neve, për të përmbushur kërkesat dhe nevojat tona, nëse Allahu është i pa nevojë për adhurimet tona, është i pa nevojë për jetët tona, për aktivitetet tona. Ne jemi të nevojshëm për t'ju dorëzuar Allahut plotësisht. Prandaj sa më shpejt që e kuptojmë këtë çështje, sa më mirë që e kuptojmë atë, aq më shumë përparojmë jetë. Nëse nuk ja dorëzon timonin e jetës tonë dhe Allahut, atëherë orientimin tonë një ditë ka me ta marrë mërzia, një ditë lakmia, një ditë padrejtësia, një ditë smundja, një ditë opinioni njerëzve, se çfarë thon tjerë për mua. Pra çdo herë do të del diçka që ty ka me ta orientu udhëtimin tënd. Por kur ja dorëzon Allahut subhanahu wa taala jetën tënde, zemrën tënde, kauzën tënde, ti nuk mërzitesh fare, sepse e din që Allahu të ka mbrojtje dhe e din që çdo mirësi, çdo begati vije nga ana e tij. Prandaj besimtari i sinqert, besimtari i devotshëm, kur çështjen dhe kauzën ja dorëzon Allahut e para së gjithash zemrën e tij, ai nuk friksohet. Prandaj Allahu po thot men aslama wajhahu lillah, kush ja dorëzon veten Allahut. Wa huwa muhsin, duke qenë bamirës, pra çdo herë mendon mirë, çdo herë vepron mirë, çdo herë pret mirë, çdo herë shpreson mirë. Falahu ajruhu inda rabbi, ai do ta ketë shpërblimin e tij tek Allahu, padyshim nga se Allahu nuk ja humb mundin askujt. Edhe për mendimet ma të thjeshta që ti mundesh me i pas, por nëse i ketë mirë, Allahu ka me të shpërblyej edhe për to. Edhe për veprimet ekstrem minimale edhe të thjeshta që mund të jenë në sytë tanë, Allahu ka me të dhënë shpërblimin për to nëse ato i ke konform mesazheve të Allahut. Dhe në fund Allahu po garanton tot: "Fela khawfun alehim wa lahum yahzanun." As kanë mu piklu, e as kanë mu friksu, sepse Allahu të merr përsipër. Allahu të merr në mbrojtjen e tij. Pastaj Allahu gjithashtu thot: "Fela wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima." Jo, pasha Zotin tënd Muhammed. La yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Ata nuk kanë besuar vërtet derisa ty nuk të marrin për gjykues rreth asaj që eventualisht mund ndodh mes tyre, pra mos marrëveshje të caktuara. Thot nëse ty të marrin për autoritet gjykues, për referencë burimore të gjykimit të çështjeve tyre, ata nuk kanë besuar për së vërtetë. Pastaj thot, pas gjykimit që ti mund t'u bësh atyre, ata nëse ndjejnë ngushtësinë zemra për vendimet eventuale që ti i ke ndërmarrë, për atë që atyre u kanë ndodhur, prap nuk kanë besuar vërtet si besimtarë. Dhe në fund thot, "Wa yusallimu taslima", dhe nëse nuk i dorëzohen Allahut plotësisht, prap nuk janë besimtarë vërtet. Ky ajet na tregon dorëzimin ndaj Allahut përmes tre shkallëve. Baza dhe themeli i dorëzimit ndaj Allahut është me u nënshtruar Allahut dhe Rasulullahut alayhi salatu wasalam. Në çdo gjë që Allahu thot, në çdo gjë që Allahu urdhron, pe veprave që duhen vepruar dhe pe veprave që nuk duhen vepruar. Krahas Allahut duhet me u dorëzu edhe dhe Rasulullahut alayhi salatu wassalam. Në kuptimin njerëzor kuptohet, sepse dorëzimi ndaj fjalës së tij, ndaj sunetit të tij realisht është dorëzim ndaj Allahut, ndaj krijuesit gjithësisë. Sepse Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam nuk ka folur nga hamendje, nuk ka folur nga vetja e tij. Çdo gjë që ka folur rreth fesë Allahut ka folur me shpallje. Pra ka qenë inspirim nga ana Allahut, inspirim i garantuar nga çdo lehthitje, nga çdo gabim njerëzor. Për këtë arsye ne kemi për detyrë që ta pasojmë Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam, sepse është pasimi i Allahut. Me njëherë pas pranimit të asaj çfarë Allahu thot dhe Rasulullahu alayhi salatu wassalam, duhet me kalu në fazën e kënaqësisë ku ne i marrim vendimet e Allahut parasysh, edhe i aplikojmë ato në jetë. Pra kur Allahu thot bënë çet vepër, edhe mos e bën çet vepër, duhet me pranu me kënaqësi. Nëse ndjejmë ngurësi, nuk jemi dorëzuar Allahut subhanahu wa taala. Besimtari që ja dorëzon zemrën Allahut, ai me kënaqësi e pranon edhe halalin edhe haramin. Ai me kënaqësi i realizon urdhrat e Allahut subhanahu wa taala. Dhe krejt në fund, ai dorëzohet plotësisht me tërë qenin e tij. Ai nuk është selektiv. Ai është besimtar i plot.
sepse Allahu subhanahu wa taala nuk ka lejuar që të ketë iman të pjesshëm. Imani është i plot. Prandaj edhe në praktik, edhe në veprim, ne nuk mund të jemi selektiv, që të marrim nga ajo që na pëlqen dhe të refuzojmë nga ajo që nuk na pëlqen. Por çdo gjë që vjen nga Allahu, ne duhet ta pranojmë dhe ta aplikojmë në jetën tona. Ndërkaq pejgamberi Allahut alayhi salatu wasalam na ka treguar që nuk mund të shijohet ëmbëlsia e imanit pa i plotësuar tre gjëra. E para që ai e ka përmendur, e që kjo është kryesorja, e yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. Që të jetë Allahu dhe i dërguari i tij më të dashurit për të se sa çdo kusht tjetër. Pra nuk mundesh me shiju ëmbëlsinë e imanit, sepse imani, kemi thënë edhe më herët, ka ëmbëlsinë e vet. E ka dhe shijen e vet. Që do të thotë feja nuk është thjesht praktik e thatë, nuk është thjesht formë. Feja ka përmbajtje. Feja ka ëmbëlsi, feja ka shije. Prandaj thot nuk ka mundësi dikush me shiju ëmbëlsinë e imanit fillimisht pa e plotësuar kriterin bazike që është me e dashur Allahun para çdo kujt tjetër. E dorëzimi ndaj Allahut para së gjithas duhet të jetë dorëzim dashurie. Prandaj dorëzimi ynë ndaj Zotit nuk është sikurse dorëzimi ndaj shefit, dorëzimi ndaj prindit, dorëzimi ndaj atij që mund të jetë mbi ne me fuqi, me autoritet, me pushtet. Jo, dorëzimi ynë ndaj Allahut do të jetë me dashuri. Jo dorëzim i dobtit ndaj të fortit. Jo dorëzim i humsit ndaj fitimtarit, por dorëzim i të dashurit ndaj të dashurit. Kur ti i dorëzohesh Allahut me tërë qenien tënde nga dashuria që ke për të. Kjo është dëshmia më e madhe e dorëzimit të zemrave tona tek Allahu fuqiplot. Njëjtë siç ndodh për shembull me një pacient i cili kur shkon tek mjeku më i mirë dhe më i besueshëm. Edhe mjeku më i mirë dhe më i besueshëm i thotë: "Dëgjoj, ti ke me përdor, e ke këtë diagnozë, normalisht edhe ti ke me përdor këtë terapi, por kjo terapi është pak e rëndë. Edhe këto ilaçe janë të hidhura." Ai prapë i merr edhe i përdor. Nuk i merr pse pret ëmbëlsi prej tyre. Absolutisht jo. I merr se ai që i ka thonë është i besueshëm për të. Ai që i ka thonë është i vëmendshëm ndaj gjendjes tij, edhe po kujdeset për shërimin e tij. Walillahi al-mathalul a'la. Allahut i takon shembulli më i lartë. Kur Allahu thot diçka bën edhe diçka mos e bën, dije që kjo jetë kam i pas edhe jetësitë e veta. Nuk është e lehtë me u kufizu për kënaqësive të jetës kësaj bote. Nëse njeriu është krijuar në formën që ka mujosh për kënaqësive të jetës kësaj bote. Nuk është e lehtë me e pengu veten prej haramit. Sidomos kur haramet të rrethojnë katër anët. Kur ti i sheh vazhdimisht, i dëgjon vazhdimisht, nuk është e lehtë, është sakrificë. Por ajo bëhet e lehtë kur ti adhurzon qenien tënde Allahut subhanahu wa taala. Bëhet shumë e lehtë, sepse ti para së gjithash ato nuk ishe kufizime, po ishe mbrojtje. Është mburojë për ty. Pra çdo ndalesë e Allahut për ty është mburojë për ty. Se ti e di që Allahu nuk ndalon për diçka që është mirën tënde, por është diçka që ty dëmton. Prandaj Allahu e merr përsipër mbrojtjen tënde. Edhe kur thot Allahu kjo është haram, këto janë vijat e kuqe, ti e din që prekja atyre, te i kalimi i tyre është shkatrim për mua. Edhe e di që ai që të ka thonë, ai e din më së miri rrezikun. Ai ta do të mirën më shumë se sa çdo kusht tjetër. E kur Allahu thot bëni çto vepra, dije që ato janë ilaçe për ty. Kur Allahu thot prishe gjumin edhe fale namazin e sabahut, Allahu e din që nuk është punë e lehtë për robin kjo. Shumë punë tjera janë më të lehta se sa me prish gjumin edhe me fal sabahun. Shumë punë tjera, mëna me thonë, këtë punë tjera janë më të lehta. Prandaj puna më e vështirë sot për njerëzit, për besimtarët, është mu qumë me fal sabahin kohë. Këtë tjera janë më të lehta. Ama më behoq, këtë mi lip, veç të mos më lip. Pse është sakrificë, nuk është e lehtë. Por për besimtarin që e donë Allahun, subhanahu wa taala, bëhet e lehtë. Bëhet prioritet. Për besimtarin që e dashuron Allahun, subhanahu wa taala, me plot kuptimin e fjalës dashuri, bëhet ashik i Allahut. E donë Allahun më shumë se sa çdo këtë tjetër. Për to jo që bëhet e lehtë, por bëhet gjëja më e dashur për të. Njëjtë edhe leximi i Kuranit, njëjtë edhe falja e gjitha vakteve tjera, edhe dhënia e zakatit, ndonë se është pasuri që vetë ka fitu. Edhe shkuarja në haxh, që nuk është udhëtim i lehtë, duhet me sakrifiku edhe pe kohës, edhe pe shëndetit, edhe pe ekonomisë personale e kështu me radhë. Por gjitha këto i bën me ëndje.
me kënaqësi, sepse e din që Allahu subhanahu wa taala çdo gjë ka përcaktuar për të mirën e tij. Prandaj është mirë me e pyet zemrën tonë secili prej nesh, kur një urdhër i Allahut nuk përputhet me dëshirën time, cilës i jap përparësi? A jap përparësi urdhrit të Allahut apo dëshirës sime? Në qoftë se japim përparësi urdhrit të Allahut, kjo do të thotë që ja kemi dorëzuar zemrën Allahut plotësisht. Por në qoftë se japim përparësi dëshirës sonë, kjo do të thotë që nuk ja kemi dorëzuar Allahut zemrën tonë plotësisht. Praktikisht, nëse na vije ndonjë mundësi e mirësive, ose na vije ndonjë sprove fatkeqësive, le ta pyesim veten tonë, zemrën tonë se nga po anon. Për shembull, nëse tipet mundësia me bë një gjuna, me shkel një kufi të Allahut subhanahu wa taala, dëshira jote e pshyt e kërkon. Po nëse ti e pengon epshin tënd dhe nuk e realizon atë, i jep përparësi Allahut dhe e pyet veten, çka nëse e hidhroi Allahu me këtë vepër? Dije që ja ke dorëzuar zemrën tënde Allahut plotësisht. Po nëse jep përparësi epshit tënd edhe dëshirës sate momentale, atëri bie që nuk ja ke dorëzuar Allahut plotësisht zemrën tënde. Kjo do të thotë që gjendja jote është kritike, ka nevojë për përmirësim të menjëhershëm të saj. Pastaj ekzistojnë disa pengesa që e vonojnë dorëzimin e zemrës ndaj Allahut. Si çdo rrugë që i ka pengesat e veta, edhe kjo çështje i ka pengesat e veta. Madje çështja e dorëzimit të zemrës tek Allahu subhanahu wa taala i ka pengesat më të mëdha. Për shkak se djalli i mallkum maksimalisht mundohet që me na pengu neve që na me qenë sa më formal, sa më jo të sinqert, me qenë për atyre që edhe ibadetet i shndrojmë në adete, thjesht i kemi zakone dhe shprehi. Në mënyrë që mos me leju që këto adhurime me pas përmbajtje, me pas shpirt, për me qenë të thata, që kur dalin para madhërisë së Allahut, me gjetë vetëm numër e sasi për jo edhe cilësi. Edhe ruana Zot pastaj me na u bë veprat tona pluhurehi. Cilat janë këto pengesa që e pengojnë zemrën e robit që mos më u dorëzu plotësisht Allahut subhanahu wa taala? Pengesa e parë është, pra nuk është shejtani, çysh mendojmë na zakonisht. Është shumë e vërtetë që Allahu i madhërisëm tregon në Kur'an se armiku më i përbetuar i njerëzit është shejtani. Inna shejtana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Padyshim shejtani është armik i përbetuar juaj, andaj merreni për armik. Allahu thotë, çështën e shejtanit mos e neglizhoni. Merreni për armik se ai nuk mëshiron, ai nuk fal. Por nuk thotë që është pengesa kryesore në jetën e juaj. Se shejtani s'ka mundësi me të kapë për dorë dhe me të çunë në kat. Mundësia e shejtanit është vetëm për shpëritja, çytja edhe zbukurimi i veprimit. Kaq. Tjerat i bëjmë na vetë. Prandaj pengesa kryesore nuk është shejtani, por pengesa kryesore edhe më e madhe e zemrës që nuk e lejon zemrën me u dorëzu Allahut subhanahu wa taala është mos përulja ndaj urdhrit të Allahut. Kur ty të vjen urdhri, e ti nuk i përulesh urdhrit të Zotit Madhërisëm. Këtë Allahu sqaron përmes asaj që kanë ngjarë mes Iblisit dhe mes Ademit alayhis salam. Kur ai urdhnoi Iblisin me i bë sejdë nderimi Ademit alayhis salam, pasi që i pa gjitha mirësitë e Allahut dhe e pa madhështinë e njeriu si krijesë. Kur Allah e krijoi, fillimisht fizikun e tij, trupin e tij, e pastaj kur i dha dhe shpirtin. Ai nuk e pranoi urdhrin e Allahut, përkundrazi e kundërshtoi kategorikisht Allahun. Allahu e pyeti një pyetje, edhe i tha: "Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk." Çka të pengoi ty o Iblis që si bane sejdë kur unë ty të urdhnova? Dhe nuk i tha çka s'dite, as nuk i tha çka nuk dëgjove, se Iblisi edhe ka ditë, edhe ka dëgju mirë. Por i tha çka të pengoi ty? Përgjigjja e tij dihet. Qala ana khairu minhu. Unë jam më i mirë se ai. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mua më ke krijuar nga zjarri, ndërkaq atë ke krijuar nga balta. Pra ai nuk deshti më u përul urdhrit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo është pengesa kryesore në mosdorëzimin e plot zemrave tona tek Allahu i plotfuqishëm. Pra sa herë që na vjen ndonjë urdhër i Allahut, nëse ne nuk i përulemi atij urdhri, sepse është urdhri i Zotit, është urdhri i krijuesit gjithësisë, është urdhri i pronarit jetëve tona dhe i zemrave tona. Qofse nuk tregojmë përulësi
atëherë do të tregojmë mendjemallësi. Mendjemallësia jo detyrimisht duhet të jetë e natyrës së kundërshtimit të menjëhershëm. Kur ti thua jo, njeriu më shumë thot jo, heshtazi, dhe në mënyrë praktike se sa thot jo me fjalë. Për shembull, ata që nuk e falin namazin, nuk thonë jo me fjalë, por thonë jo me vepër. Praktikisht, ata nuk tregojnë për ulësi, tregojnë mendjemallësi, se mos më e fal namazin, me të ardhur udhri Allahut, edhe mos më e fal namazin, kjo është mendjemallësi, kjo është koklartësi ndaj Allahut subhanahu wa taala. Sado që këta njerëz thonë jo, na nuk e kemi për mendjemallësisë. Këtë në rregull, por veprimi si veprim është mendjemallësi ndaj Allahut, sepse çdo kundërshtim i udhrit të Allahut përbën mendjemallësi. Pse s'po e fal namazin? Cila është arsyeja? Asnjë arsye s'ka. Po ja nuk ka ardhur koha. Ti thjesht nuk je duke ju përul urdhrit të Allahut, prandaj mos përulja ndaj urdhrit të Allahut çon mendjemallësi. Kjo që ka ndodhur me iblisin është mesazh për secilin prej nesh, që kur vin urdhrat e Allahut, na duhet më dorëzu më një herë. Na pëlqeu apo nuk na pëlqeu. Është koha apo nuk është koha. Nuk ka mundësi Allahu me na urdhëruar me diçka që nuk është për kohën tonë. As nuk i përshtatet vendit tonë, as nuk i përshtatet gjendjes tonë. Absolutisht nuk ndodh një gjë e tillë. Allahu është njohësi i të gjitha kohërave dhe i gjitha rrethanave. Ai e din edhe kur jetojmë, edhe me kë jetojmë, edhe me çfarë ballafaqohemi, gjitha i din. Prandaj Allahu nuk na ka urdhëruar që na me u fal pjesërisht ose me u fal në disa intervale kohore. Me thonë për shembull 5 vjet faluni e mas 5 vite mos u falni. Ose me thonë sa jeni 3 faluni e kur të pleshnoheni mos u falni. Ose me thonë kur jeni në paqe faluni e kur jeni në luftë mos u falni. Jo, se namazi kur nuk është barr, kur nuk është pengesë. Përkundrazi, namazi është lirim, namazi është pasurim, namazi është liri, namazi është bukuri, namazi është madhështi, namazi është lumturi. Gjitha i ka namazi. Dhe duke qenë se ne jemi të nevojshëm që vazhdimisht jemi edhe të lumtur, edhe të hapur, edhe të lirë shpirtnisht, edhe të pasuruar, e kemi obligim çdo herë me pas namazin me vete. Edhe në luftë Allahu nuk e ka penguar robën e tij me u fal, vetëm si ja ka lehtësuar përmes formës së veçantë faljes së namazit në luftë që e din ushtarët që e kanë praktikuar dhe e praktikojnë sa herë që ata sprovohen me luftë. Por namazin me braktis s'ka mundësi me braktis. E dini veç kush e braktis namazin. Vetëm gjinia femërore kur është me cikël. Vetëm këta s'bën mu fal. Por ndryshe s'ka mundësi mos mu fal robi. Nëse nuk e bën, nuk i është për ulë Allahut subhanahu wa taala. Pastaj për me kuptu ma thjesht këtë çështje se çfarë do të thotë zemra me qenë e dorëzuar ndaj Allahut Madhërisëm, po e marr shembullin e gotës. Gotën ose e mbush me rër, ose me gur, ose edhe me ujë. Por nëse e ke mbush gotën, ti s'ke më çka i qet asaj gote. Fakti që ajo gotë mund të jetë e bukur, kjo nuk do të thotë asgjë. Kështu është edhe me zemrën. Nëse e ke mbush zemrën me vetpëlqim, nëse e ke mbush zemrën me mëkate, nëse e ke mbush zemrën me padrejtësi, me zullum, s'ka se si pastaj depërton e mirë aty. Është mbush zemra. Prandaj urdhri i Allahut do këtë barë për dikën. Do këtë diçka e tepërt. E për diçka do këtë edhe për dikë tjetër do këtë edhe qesharake. Se zemra ju ka mbush me gjona tjera, e zemrën do të me mbush me përrullsinë ndaj Allahut. Ndërka që zemra e dorëzuar ndaj Allahut, ajo e pranon me përrullsinë maksimale, me dorëzimin e plot çdo urdhër të Allahut subhanahu wa taala. E bën me kënaqësi, e përjeton me ëndje, sepse në të gjen lumturi. Pastaj për pengesave tjera është gjithashtu edhe ajo se robi i jep përparësi dëshirës së tij para nështrimin ndaj Allahut. Ndërkash ne jemi krijuar për t'ju nështruar Allahut subhanahu wa taala. Pra kur jep përparësi epshit para urdhrit të Allahut, para bindjes ndaj tij. Aq është rrezikshme kjo, saqë Allahu në Kur'an tregon e thot në një ajet ku thot e fara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin. Thot a ke pa atë që për Zot e merr epshin e tij dhe Allahu lejon çaj me deviju ndonë se ka dituri për një gjë të tillë. Pastaj thot wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi
wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Edhe ja vulos Allahu dëgjimin e tij, zemrën e tij, dhe mes shikimit të tij dhe mes të vërtetës së Allahut, Allahu vendos perde, pengesë. Dhe kënë fund thot, فَمَنْ يَهْدِهِ مِنْ بَعْدِ اللَّهِ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ. E kush mund ta udhëzoj këtë njeri përpos Allahut? Si nuk mendoni, pra si nuk merrni mësim. Allahu tregon e thot se kur robi vazhdimisht i ushqen dëshirat e tij personale, çfarëdo që atij i vjen mendje, çfarëdo që atij ja kërkon epshi i tij, ai ja plotson. Ky do të largohet detyrimisht nga Allahu. Zemra e tij do të mbushet me kënaqësi, me dëfrime, me epshe, dhe nuk do të ketë mundësi pastaj që të kënaqet me urdhrat e Allahut. Për të devotshmëria nuk ka peshë. Për të ruajtja nga harami nuk do të thotë asgjë. Përkundrazi e sheh si kufizim të vetvetes. Fenë e sheh si robrim, nuk e sheh si çlirim. Sepse i ka dhënë përparësi epshit para Zotit epshit. Dhe kur jep përparësi epshit para Zotit epshit, ai përfundon devijim. Siç thot Allahu, wa adallahu Allahu ala ilmin. Ndonse ka pas njohuri e dituri, prap Allahu ka leju që ai me deviju, sepse ai ka zgjedh rrugën e devijimit. Femen yahdihi min ba'dillah. E kush mund ta udhëzojë atë përpos Allahut? Me fjalë tjera, o ti rob që po kërkon udhëzim tek dikush tjetër dhe jo tek Allahu, a mendon që mund ta gjesh udhëzimin diku tjetër përpos Allahut? Jo. Ti që po mendon se lumturi është pasuria, malli, familja, fama, pushteti, autoriteti, bukuria, e ku e di se çka. Nëse me të vërtet mendon që aty do ta gjesh lumturinë, e ke gabim, sepse gjitha këto janë pronë Allahut. Gjitha këto menaxhohen nga Allahu subhanahu taala. Këto janë mjetet Allahut që ty t'i ka dhënë shërbim. Dhe kur ti je përparësi kësaj para krijuesit, atëherë zemra jote nuk mund të gjejë kënaqësi dhe qetësi në jetë, edhe se mund ta posedoj gjithë botën materialisht, por shpirtnisht do të jetë çdo herë i palumtur. Njëjtë siç ndodh për shembull kur dikush e ka, po supozojmë, një busull që orientohet në rrugë dhe krahas busullës e merr një magnet. A e keni pa magneti që ja ngre gjilponën busullës, edhe pastaj ta kallzon këtë gabim rrugën ty. Busulla është e mirë, është e re, po që ky magnet që i ka ardhur për skaj, ky nuk lejon që gjilpona e busullës me funksionu si duhet. Kështu është edhe me jetën tonë, me orientimin tonë. Ne mund të jemi në rrugë drejt, por nëse përbri nesh, vinë gjunahet, haramet, mos kujdesi, ajo na që orienton pastaj, na prishet busulla e jetës. Dhe japim përparësi epshit para krijuesit epshit. Allahu gjithashtu kur tregon për Karunin, cilin Allahu e sprovoi me pasuri, edhe kur tjerët i thanë kujdes se çka je të bë, se kjo që Allahu të ka dhënë është e tij dhe nuk është e jotja, ai mburrej dhe thonte inma utitu ala ilmin min indi, kjo më është dhënë prej aftësive të mia, prej diturisë sime, prej zellshmërisë sime. Pra ja atribonte mirësinë Allahut vetës tij dhe jo krijuesit të gjithësisë. Kjo çfarë tregon? Kjo tregon se ai e ka orientuar jetën e tij përmes ushqimit të tepruar të epshit tij. Mo epshi ju ka bërë Zot. Edhe ka filluar me besu që çdo gjë që ai e thotë dhe vendos, kjo është më e drejta. Unë s'kam nevojë për kërkon tjetër. Çdo gjë e arrin vet. Kështu ndodh me shumë njerëz sot. I arrin disa suksese të caktuara, dikush me diploma, dikush me biznese, dikush me famë, dikush me pushtet e me autoritet, edhe mendon që është bo Zot, eudhu billah. Prandaj kur i thuhet atij ktheu Allahut, ktheu krijuesit, kur i thuhet atij jep diçka në rrugt të Allahut, ndihmoju të varfërve, të shoqënisë, ata çka thonë? Le të punojnë, le të angazhohen, unë i kam bërë me djers, unë i kam bërë me mund. Harrojnë që krijuesi i imagjinatës tij, jetës tij, i mundit tij është Allahu subhanahu taala. E harrojnë referencën kryesore të mirësive dhe begative. Pastaj pengesa e tretë është gjithashtu edhe kur robi i jep përparësinë e dashurisë dikujt tjetër përpos Allahut subhanahu taala. Dashuria është shumë e veçantë. Zoti në çdo gjë buron dhe sillet rreth dashurisë. Allahu kur na krijoi, para së gjithash na krijoi se na do, nga dashuria e tij. Pastaj Allahu kur na urdhron për dashurisë e tij. Kur e dërgoi Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam, e dërgoi se na do. Kur e zbriti Kur'anin, e zbriti se na do.
Me gjitha këto veprime, Allahu ka dëshmuar se na sheh si të dashurit e tij. Por burimi i dashurisë është Allahu i cili na lejon dhe na inkurajon që t'i duam edhe krijesat. Dashuria ndaj prindërve, dashuria ndaj fëmijëve, dashuria ndaj pasurisë, dashuria ndaj bizneseve, dashuria ndaj gjërave që ne jetojmë dhe i veprojmë në jetë. Është krejtësisht normale kjo. Por Allahu ka një kërkesë. Nuk lejon që me paraprind dashuri dikë tjetër përpos tij. Me paraprind dashuri dikë tjetër ndaj Allahut subhanahu wa taala është pe krimeve më të mëdha që mund të bëhen. Prandaj Allahu në Kur'an thot: nëse thuaj o Muhammed gjithve, nëse etrit tuaj, fëmijët tuaj, bizneset tuaja, shtëpia tuaja që ju gjeni kënaqësinë to, bëhen më të dashura për ju se sa Allahu, atëherë priteni ndëshkim. Fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri. Derisa Allahu ta zbret ndëshkimin e tij. Sepse askush nuk e meriton dashurinë më të madhe se sa Allahu. Askush nuk meriton që të paraprihet dashuri para Allahut subhanahu wa taala. As nana, as baba, as fëmijët, as pasuria, as shtëpit, as gjë, as vetja jon, sepse çdo gjë e kemi pe Allahut. Dhe kur robi i jep përparësi dashurive tjera para dashurisë së Allahut, atëherë ai s'ka mundësi se si më dorëzu Allahut. I jep përparësi çdo kuj, por jo edhe Allahut. Ndërkaq do duhet të ndodhte e kundërta. Prandaj kur sot i thuhet dikujt, bëne këtë urdhër të Allahut, ai thotë jo se baba, nana, fëmia, pasunia, jeta po li po hoq, jeta po kërkon. Po Allahu nuk po thotë ti mos me i dash tjerë, as po thotë mos me punu, as po thotë mos me gjallnu. Bile Allahu po të urdhëron me i bë këto. Por Allahu po thotë mos më harro mua. Se krejt prej meje i ke. Allahu po thotë një herë kontakto me mua, pastaj me tjerë. Se unë ta kam dhënë jetën, unë po ta menaxhoj jetën. Unë po të pasuroj, unë po të çroj ku po smurësh, unë po të bëj zgjidhje kur po ke problem, unë po të nxjerrë pe krizave. Krejt to pe Allahut i ke. Prandaj thot mas pari nduj mua. E pastaj duj tjetër. Zato nuk mund t'i duash të tjerët si duhet derisa dashurinë ndaj Allahut nuk e ke mirë fillt. Sepse nga dashuria ndaj Allahut buron çdo dashuri tjetër. Nëse dashuria ndaj Allahut është në rregull, do të jenë në rregull edhe dashurit tjera me lejen e Allahut.